Dhëmbe brinë të thyra, rëthimi ish krye prokurorit e Enverit për Kadri Hasbiun, u cua i vdekur në vendin e pushkatimit. Njëri nga ish gardianët e burgu 313 ka pohuar se Kadri Hasbiun në vendin e ekzekutimit e kanë quar të vdekur. Një tjetër ka thënë se i kanë ndruar jetë nga torturat. I kthjellët në kujtes dhe i vëmendshëm në bisedë, Rapo Mino, prokurori i përgjithshëm më gjatë i regjimit komunist, rezervoi tej masë kur bie fjala për disa nga momentet më kritike të proceseve të bujshme. Aq e fortë është kjo stepje e tij, saqë një çast të duket e kotë çdo përpjekje për të zbardhur sadopak misteret që kanë lënë pas disa nga ngjarjet më tronditëse ku ai ka qenë ndër protagonistët kryesor. Sidoqoftë dhe për aq sa pranon të tregoj, gjithnjë me një lloj më dyshje, Mino zbulon për herë të parë disa nga rrethanat e panjohura dhe të shumë përfolura të ekzekutimit të Kadri Hasbiut, ish-ministrit historik të sigurimit të shtetit. Ka qenë kjo një histori e jashtëzakonshme e risjell vitet e fundit në vëmendje të opinionit publik në versione nga më të ndryshmet. Për te atyre që përmbajnë dokumentet zyrtare për epilogun e këtij procesi, nga dëshmimtarë të ndryshëm kanë qarkulluar zëra që tregojnë se në rastin e ekzekutimit të Hasbiut nuk është zbatuar asnjë nga kërkesat e procedurës si parashikonte dispozita përkatëse e kohës. Madje njëri nga ish gardianët e burgut 313 ka pohuar se Kadri Hasbiun në vendin e ekzekutimit e kanë çuar të vdekur. Një tjetër ka thënë se ai ka ndruar jetë nga torturat. Sa kaq ka të tjerë që kanë vënë në dukje se ekzekutimi i tij është bërë fshehur azini qeli nga njëri prej zëvendës ministrave të brendshëm për të shmangur përshtjellim në radhët e efektive të emëruar dikur nga Kadri Hasbiu dhe të urdhëruar së fundi për të ekzekutuar vetë atë. Nga aq sa shtrëngohet të tregoj për ato çaste dramatike, Rapi Mino nuk mohon dhe as pohon asnjërin prej këtyre versioneve. Por spontanisht dhe krejt padashur, pranon mosvërtetësinë e dokumentit zyrtar për ekzekutimin e ish-ministrit të brendshëm të nënshkruar prej tij. Ndryshe nga sa dëshmon në proces verbalin për ekzekutimin e vendimit të gjykatës së lartë për pushkatimin e Kadri Hasbiut dhe bashkëpunëtorëve të tij mes natën e 9 shtatorit 1983, ku konfirmon se ka qenë i pranishëm, gjatë bisedës shprehet hapta se Kadri Hasbiut urdhrin e pushkatimit ja ka komunikuar disa orë më parë në qeli, jo te vendi i ekzekutimit siç ishte dispozita ligjore. Aty sipas tij vendimin e presidiumit të Kuvendit Popullor që nuk i falte jetën, ja ka bërë të ditur edhe feçor Sheut. Ndërkohë që nuk ka vepruar kësisoj me dy të dënuarit e tjerë, Llambi Peçini dhe Llambi Ziqishti, me të cilët për herë të fundit është përballur te vendi ekzekutimit. Për te kësaj dëshmie të padëgjuar më parë, Rapi Mino heziton të tregojë pse është detyruar të shkel kërkesën e procedurës zyrtare që urdhëron prokurorin e çështjes t'ia komunikojë vendimin përfundimtar të dënuarit me vdekje te vendi i ekzekutimit. Jo pa shkak, i shkreu i akuzës nuk tregon emrin e prorit që urdhëroi të shkojë atë natë në qelinë e Kadri Hasbiut dhe zyrtarët e tjerë që e shoqëruan në këtë vizitë misterioze. Sidoqoftë, pohimi i beftit i tij është një rrezë drite për të depërtuar sadopak në skutat e historisë së pasbardhur të ekzekutimit misterioz të Kadri Hasbiut. Thonë se janë mbajtur në kushtet mersisht të vështira. E kam dëgjuar dhe unë këtë fakt, por e vërteta është ndryshe. E theme përgjegjësi se për rastin e tyre ishte përgatitur një ambient i veçantë brenda burgut që ishte izoluar nga pjesa tjetër me kushte disa herë më të mira nga ato të burgosurve të tjerë. Gjithçka ishte rregulluar për jetesë normale, kuptohet, brenda kufizimeve që lejonte rregulloria përkatëse. Pjesën më të madhe të kohës Kadri Hasbiu dhe pjesëtarët e tjerë të grupit mbaheshin të paprangosur, por kishte edhe raste që u vieshin prangat dhe kaskat mbrojtëse. Për fjetje kishin kaush të posaçëm, drasa me tri faqe të veshura dhe të siguruara nga brenda me dyshek kashte për të evituar vetvrasjen. Dilin rregullisht në ajrim dhe hanin ushqim të veçantë nga të burgosurit e tjerë. Për ta kishte një personel të posaçëm që u shërbente me korrektesë. Pra, ajo që thotë se janë mbajtur në kushte të vështira nuk qëndron. Sidoqoftë, duket si e pabesueshme ajo që pohoni se Kadri Hasbiut në burgi i kanë dhënë ushqim special dhe i kanë vënë në dispozicion një personel të posaçëm për të shërbyer. Unë di të dëshmoj për ato që kam parë, të tjerët të thonë si të duan, është puna e tyre. Me këto që thoni ju, të krijohet përshtypja sikur Kadri Hasbiun dhe të vetët i kishin çuar te 313-a për kovalishencë, jo për t'i pushkatuar. Përveç ushqimit të veçantë, ndryshe nga praktika për të burgosurit e tjerë, për grupin e Kadri Hasbiut shërbehej dhe kafe, një rast shumë i rrallë ky për atë kohë.